Ju përshëndes të dashur miq. Vazhdoj përsëri me kujtimet e mia, duke ju kërkuar ndjesë nëse bëj ndonjë lapsus, ndonjë gjë, por është shumë e vështirë që 32 vjet më parë të kujtosh gjëra për të cilat duhet bësh një filter, për të shprehur pak e saktë gjëra të cilat interesojnë edhe shoqërisë, jo vetëm familjes time, e cila i di shumë gjëra, po dhe miqve. Edhe për fëmijët e mi në të ardhmen që ata ta njohin baban e tyre, sakrificat e mia. Ajo që më ka bërë përshtypje gjatë pranverës së vitit 92 ishte fakti se ndihesha pra solid në shtëpinë më të mirë të fshatit Kastelan. Kisha miq të mirë, kisha veglat e punës të reja, kushtonin shumë lek, 300 mijë dramë. Nuk ishte pak, po një emigrant, kisha emrin pra të mirë që njerëzit më kërkonin, kishin besim tek puna jonë. Edhe mbi gjitha familjen e Spiro Pankratit dhe të motrës të Sofies Stefano Kulluit, të dorës së spitalit Korfuzit, isha si djali tyre. Do të veçoja dy evente, festën e madhe, pra 22 marsit të vitit 92, ku me gjithë shqiptarët emigrant që ishte kënaqësia shumë e madhe që të brorisnim liri demokraci, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, ishin himnet tona, të zhgënjyer tashmë. Edhe festën e Pashkëve, kur familja e Spiro Pankratit, Vasili, ishte miku ngushtë me ishte kryeministin Andrea Papandreou në atë kohë në opozitë në vitin 92, edhe në atë ceremoni madhështore të bukur pra në Kerqera, në qytetin e Korfuzit, unë isha me familjen e tyre, kuptohet isha si djali i tyre. Dhe ndjes. Dhe kur u kthyem në darkë, në shtëpi, ata kishin marrë një punojse, erdhën personalitete, pra ishte deputet, ishte ministra, njerëz të nderuar në vilën e Sofies në Kastelan. Mirpo, unë nuk isha emën, etiketën time, shpi luksoze me njerës, me makina, dhe aty mirë, por ku ishte vendim? Këtë situatë e kuptoj, Spiro, i cili mori nga dy pjata dhe i tha një nga tyre punojësve që mua dhe Amzat i tha na shtron tavolin. Ngela se si tja si tike, s'dija si cilësha, u prej gjithka si puna e qumshtit. E më thot italishtë, ne tha që flasim italishtë, të bëjmë rështare insieme, du të qëndrojmë së bashku, Hamburg së bashku. E nuk e di të dashur shikues dhe dëgjues sa më kuptoni, po. Ullën tavolinë dhe po më pikonin lotët. Sa do që ata më donin shumë, kishin haruar emrin tim, ishin familje tyre, me njësit e tyre, por Spiroja si ishe emigrant, pra si student 11 vjet në Itali, më inkurajoi dhe më tha, Koraxho, Koraxho Hamza, kam qenë dhe unë si ty, tha, 11 vjet, e kjo nëna baba im, tha, që të duan ty, tha, e din shumë mirë tha sa kam vuajtur unë në Itali dhe këta tha shisnin prodhimet e tyre të fshatit në qytet për të dërguar mua lek vazhdoja shkollën. Kështu edhe ti tha. Edhe ti ke një nën tha vetëm. Që punon tha me djeshtë e ballë ti dërgosh lek e familjes tënde. Dhe atë fest gëzimi që grekët janë tepër besimtar. Më vonën ju aprisha. Pa dashi, nuk ishte fajin. Ajo bukë ngeli këtu në fytë.
E kanë shumë gabim ata njerëz që tallen me votat e migrantëve, që tallen me lekë të tyre, me dashurinë që ata kanë për familjen që ju dërgojnë lekë dhe ata kemi gjuar plot histori johun, një është përdorojnë. A shumë e rëndë fjala e migrantit. Nuk je asa ti e qytetar, dhe asë në vëndit tënë kur vete përkosisht ndjesh i huaj. Kështu që rikujtoj për sëri atë thënin e miku tim, Spirosin, Hamza, si të të ndërtosh ti familjen tënde? Cila femër do ketë nerva të duroj të dëgjoj vuajtjet e tua, mendore, fizike, lodhjen, dhunën psikologjike, bullizmin, racizmin, sakrificën për të mbijetuar për kryesyr ato pesle që ti dëgosh në vendin tënd, që ndërtosh një shtëpi ose një dyqan, një biznes, dhe ajo grua që do vi në shtëpin tënde, a do të respektoj ty, apo të mirat e tua materiale? A do të respektoj fëmijët e saja, me që se ajo përfitoj mori fëmijët e tu? Apo do thot, ti Hamza, ke pasur fatin të martohesh me femrat huaja duke mos patur asnjë gjë dhe duke përfituar maksimalisht, por ti besove se vendi yt do ndërtohesh, do të bëhesh e Shqipëria demokratike një ditë, se ti do të kthehesh në shtëpinë tënde me një makinë Benz, Mercedes, unë e bleva, që ti do të bleje dyqanin tëndë, që ti do të shkojë në shkollë që ishe lënë për gjysëm, që ti do të bëhesh e dikushi, për amanetin e babait që të vazhdoi dhe shkollën e lartë, që të martoja motën, të mbroja nënën, të rija me nënën, që mua dhe nënën në Finland, e se lash vetëm. Dhe që ta fëmijët e tu t'jen krenar. Dhe ky ishte Spiro Pankrati. Prandaj mos e harroj ku atë njeri. Sa ishte futurist në të ardhmen e jetës. Edhe më këshillonte si e si të mos shkelen në shumë dërrasa të kalbura. Emigrant në Greqi është një sakrificë ekstreme. Nuk është Greqia Italia. As Italia nuk është Franca. Edhe as Franca nuk është Skandinavia nëse ke dokumentat për mirëqenie për qetësi. Kështu që të dashur miq, Pranvera vitin 92 nuk u mbyll me kaq. Pas kësaj vuajtje psikologjike që pata me shokun tim i cili dinte rrugët, ishte shumë i shkathët. Në 2 maj, deri në 5 maj, 30 ditë, 4 ditë. Vajta në Shqipëri, sepse në 4 maj, babaim kishte ka ditë lindjen. Dhe unë vajta mbas një viti e ca, por të i thënë babajt dhe familjes time, që unë nuk u martova për pasaport, nuk e piva një cigare, as drog, as nuk kam shkuar me lek me femrat, as nuk kam martuar me vajza, që do ishin shumë të mira, dhe nuk isha çfarë të humbisja. As nuk u pagëzova në kish, të merja kryqe flori e ndryshoja emrin e babait e familjes, që kontribova maksimalisht për familjen time, erdha, ja thash babait gjitha këto në varrin e tij. Takova gjithë njerëzit. Edhe mbesën time. E cila, pra, jetonte në shpinë time se nëna ishte vetëm. Dhe nuk ishte gjë më të bukur se ajo vajzë vogël në shtëpi. Kështu pra dashur miq, po e mbyll me kaq për një takim, për një histori tjetër duke vazhduar muaj për muaj. Pasi më duhet
të rifreskoj dhe unë memorien dhe them ato për të cilat historia do të më gjykoj realisht. Faleminderit dashur miq, gjithë të mirat.